Opozita nis mosbindjen civile duke bllokuar për disa orë 4 akse nacionale në vend. Lulzim Basha paralajmëron protestat nuk do të ndalen deri në lirimin e 11 arrestuarve dhe heqjen e tarifës në rrugën e Kombit. Kryeministri Rama u kërkon ndjes banorëve të Kukësit se nuk i ka informuar sa duhet për pagesën e rrugës së Kombit e deklaron se aplikimi i tarifës nuk do të nisë derisa të gjendet zgjidhja më e mirë për banorët e kësaj zone. Raportuesi për Shqipërinë në Parlamentin Evropian, Knut Fleckenstein, garanton se protestat e opozitës nuk do të ndikojnë në rekomandimin për hapjen e negociateve. Ai thotë se protestat janë mjet demokratik, por dhuna nuk tolerohet. Prokuroria e Durrësit ngre 4 akuza për ish prokurorin e përgjithshëm në lidhje me pasurinë dhe ushtrimin e detyrës, por Adriatik Llallaj ka hedhur poshtë ato duke thënë se çdo pasuri e ka të deklaruar dhe s'ka asgjë për t'u friksuar. Gjykata e lartë rikthen tek krimet e rënda të gjitha dosjet që ishin hequr si pasojë e reformës në drejtësi. Kolegji Penal vendos dosjet e regjistruara para datës 1 gusht vitit 2017 të vazhdojnë të hetohen nga kjo prokurori. UEFA ndëshkon me 2 vjet pezullim Bajram Jashanicën për shkak të dopingut. Mbrojtësi Skënderbeu u testua pas ndeshjes me Young Boys. Klubi vendos të apelojë vendimin me shpresën për të ulur disa muaj nga dënimi. Mirëmbrëma, mirë se vini në lajmet e televizionit Klan. Do të jemi së bashku për të njohur me zhvillimet kryesore të ditës. Opozita ka nisur mosbindjen civile duke bllokuar për disa orë 4 nga akset nacionale në vend. Kreu i Demokratëve Lulzim Basha tha se opozita nuk do të ndale deri në lirimin e 11 arrestuarve dhe heqjen e tarifës për rrugën e Kombit. Për më shumë se 2 orë, opozita protestoi duke bllokuar disa prej akseve kryesore në vend. Protestuesit e Tiranës, Durrësit e Krujës u mblodhën në Vorë. Pak minuta më vonë, qytetarëve që bllokuan të 2 krahat e autostradës Tiranë-Durrës dhe rrugët dytësore, ju bashkua edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe përfaqësues të tjerë të opozitës. Duhet marrë fund ky shtet i cili është në shërbim të oligarkëve dhe të kriminalëve që arreston popullin dhe liron kriminalët. Për të takuar me protestuesit që ndodheshin në krahun tjetër, Lulzim Bashës ju desh të kapërcente trafik ndarsen. Karvani i makinave që u bllokua si pasojë e protestës së opozitës arriti në disa kilometra. I njoftuar për qëndrimet e kryeministrit Rama në lidhje me favorizimin e banorëve të Kukësit, Basha prej razi kujtoi vijën e kuqit të panegociueshme për të. Jemi këtu për t'i thënë ndal një regjimi kriminal që fut në burg popullin dhe liron kriminalët. Ne nuk gënjemi, populli nuk gënjet. E ka dëgjuar shpesh herë di Ramën që kur i ka punët ngushtë, bën sikur të riqet dhe pastaj godet pabesisht pas krave. Liron 11 kuksianët. Hiqe rrethimi policor nga Kuksi, hiqe taksën e rrugës Kombit, anulloje koncesionin e rrugës Kombit. Ndërsa protesta e Vorës shkoi paqësisht dhe në të u vunë re vetëm 2 apo 3 efektiv policie. Në Bradasheshe Milot, pati konfrontime nga ana e protestuesve me uniformat blu. Nuk munguan as djegjet e gomave. Bllokim të qarkullimit rrugor pati edhe në rreth rrotullimin e Çermës. Edhe këtu trafiku u paralizua për 2 orë. Mosbindja civile e nisur nga opozita për bllokimin e disa akseve kryesore rrugore në vend nisi në orën 10 për të përfunduar pak minuta pas mesditës. Protestuesit u shpërndan pas fjalës sekretarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha në autostradën Tiranë-Durrës, në afërsi të zonës së Vorës, dhe njëkohësisht edhe nga rrugët e tjera në Elbasan, Milot e Lushnje, duke lejuar më në fund qarkullimin e automjeteve. A do të ketë bllokime të tjera të kësaj forme në ditët e ardhshme? Sipas kryetarit të Partisë Demokratike, ky është vetëm fillimi dhe këtë do ta vendosin qytetarët. Për televizionin Klan, Joldis Mitro. Pas protestës opozitës e cila mbajti për të bllokuar për rreth 2 orë 4 akse të rëndësishme kombëtare, ka reaguar ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj. Në një postim në Twitter,
Gjafa shkruan se qindra qytetar mbetën të bllokuar për shkak të protestës së palishme të zhvilluar nga opozita. Sipas tij, policia bëri të gjitha përpjekjet për të lehtësuar lëvizjen në rastet e emergjencës. Gjafa e falenderon qytetarët për durimin e treguar duke mos shkaktuar asnjë incident, megjithë vonesën dhe problemet që u solli ky bllokim. Vlerësi maksimal drejtuesve dhe strukturave vendore të policisë së shtetit për menaxhimin profesional të situatës së pazakont, shkruan Gjafaj. Ndërsa nga foltoria e parlamentit, kryeministri Edi Rama ka kërkuar falje banorëve të Kukësit që nuk i ka informuar sa duhet në lidhje me pagesën për rrugën e Kombit, ndërsa në një bashkëbisedim online me një grup banorësh, ai tha se aplikimi i tarifës nuk do të rifillojë derisa të gjendet zgjidhja më e mirë. Duke ju kërkuar falje kuksianëve që nuk i informoi sa duhet për vendosjen e tarifës prej 5 euro në rrugën e Kombit, kryeministri Edi Rama si në parlament, ashtu dhe në një bashkëbisedim me banorët e kësaj zone përmes platformës së bashkëqeverisjes, premton se tarifimi nuk do të rivendoset derisa qeveria të gjejë një zgjidhje optimale për banorët e Kukësit, që janë dhe frekuentuesit më të shpesht e që preken më së tepërmi nga kjo tarif. Pa dashur as pak të justifikohem, u kam kërkuar ndjes publike banorëve të zonës dhe do t'ja u kërkoj deri në fund sa herë do të flas për këtë temë. Vendimi ynë është i qartë. Ne nuk do të fillojmë sistemin e pagesës pa dhënë zgjidhjen më të mirë të mundshme për atë zonë. Rama thot se skema e dakorcuar me kompaninë koncesionare është e tillë që nuk i prek banorët që përdorin transportin interurban. Transporti me autobus dhe me furgon do jetë falas, domethënë nuk do ketë tarifë. Biletat do jenë po aq sa që janë sot. Përveç zgjidhjes për rrugën, Rama ju premton banorëve të Kukësit dhe hapjen e aeroportit, që siç thotë do të jetë funksional vjeshtën e këtij viti. Ne kemi nisur procedurën dhe jam shumë optimist që në vjesht aeroporti do të fillojë të jetë operativ. Do të jetë një aeroport kryesisht për linjat me çmime të ulta. Kryeministri kthen përgjigje dhe kryebashkiaku Demokrat të Kukësit, i cili i kërkoi të lirohen 11 protestuesit që u lanë në burg nga gjykata. Se kush ndalohet dhe se kush gjykohet nuk është vendimarrje e qeverisë, nuk është vendimarrje ime, është vendimarrje e organeve legislatuese. Mungesa e opozitës në parlament nuk e pengoi kryeministrin që të fliste edhe për të, duke e akuzuar se po përpiqet të përdorë popullin përmes dhunës dhe gjuhës së ndasisë krajinore. Këto përpjekje sipas tij kanë lidhje me frikën e opozitës nga drejtësia. E këtu ai bën një paralajmërim të fortë. Shumë shpejt do të shikoni në dritën e diellit çfarë shtyn Lalagjonin dhe Maçokun me çizme, të një shtyn diçka që po ndodh sot. Jo thjesht drejtësia në tërësi, po i shtyn diçka që ata e dinë shumë mirë. Dhe shumë shpejt do ta shikojnë të gjithë shqiptarët. Pas komunikimit të sotëm që ka patur me një grup banorësh të Kukësit, të kryeministrit Edi Rama ka patur një reagim nga ana e Partisë Demokratike, sipas saj ata janë rrogtar të tij në postë kyçat administratës në Kukës si persona me precedent kriminal. Partia Demokratike thotë se protagonisti i propagandës së Ramës është Xhevdet Sopaj, i dënuar në vitin 2012 për armbajtje pa leje dhe që për shkak të mosdeklarimit të dënimit KQZ vendosi ndërprerjen e mandatit të tij. Disa nga pjesëmarrësit e tjerë në takimin e Ramës, sipas Elis Blu, janë rrogtar nga administrata e Ramës që kanë lënë punën për të mbledhur në prefekturë. Vetëm pak çaste më parë, kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka deklaruar se mosbindja civile do të vijojë deri në lirimin e 11 të burgosurve të tjerë. Pas një takimi me aleatët, ai kërkoi nga kryeministri të anullojë tarifën për rrugën e Kombit. Edi Rama sot ka pranuar fajin. Por sa kohë që mban në burg 11 të pafajshëm që kanë vepruar kundër fajit të tij, nuk është tërhequr. Prandaj i bashkohemi kërkesës së qytetarëve të Kukësit, të Hasit, të Tropojës dhe të mbash Shqipërisë për lirimin urgjent të 11 pengjeve të fajit të Edi Ramës. Ata nuk janë fajtor, ata janë pengje të fajit të Edi Ramës. Ndonë se ka pranuar fajin, Edi Rama refuzon të përballet me pasojat dhe përgjegjësitë e këtij faji. Ai duhet të anullojë menjëherë dhe përgjithmonë taksën korruptive të rrugës Kombit.
Përveç bisedimeve me firmën koncesionare për të ulur tarifën për përdoruesit e shpesht të rrugës Milot Mori në tunelin e Kalimashit ka nisur monitorimi i automjeteve që kalojnë aty për të bërë evidentimin e atyre që njihen si përdorues më të shpesht. Qeveria ka përjashtuar si mundësi tarifën 0 për banorët e zonës, por parashikon subvencionim për ta. Përveç negociatave që është duke bërë grupi ngritur me urdhër të kryeministrit me koncesionarin e rrugës së Kombit, ka nisur puna në terren për monitorimin e lëvizjeve të automjeteve që kalojnë në tunelin e Thirrës. Burime konfidenciale thon për televizionin Klan se përmes numërimit të makinave që përdorin këtë rrugë, do të krijojnë të dhënat e nevojshme për të bërë më pas uljen e tarifës, duke patur numra konkret të lëvizjes së automjeteve. Të njëjtat burime bëjnë me dije se negociatat pritet të zgjasin afro 2 muaj, periudhë gjatë të cilës stacioni pagesës nuk do të funksionojë. Një nga skenarët që po diskutohet është ai i uljes së çmimit të biletës nga koncesionari, siç e ka në kontratë, dhe nxjerrja e aboneve për banorët e zonës, të cilët do të përfitojnë zbritje edhe si përdorues të shpesht, e po ashtu edhe buxheti i shtetit do të jap fonde për firmën koncesionare për të subvencionuar këtë shtresë. Një tjetër variant që ndodhet në tavolinën e negociatave është edhe vendosja e tarifës në bazë të kilometrave që bën një automjet në këtë aks, por kjo është një nga versionet më pak të mundshme për të realizuar, thon burimet. Nga ana tjetër, të njëjtat burime hedhin poshtë propozimet e disa prej deputetëve të mazhorancës për të bërë 0 taksën për banorët përgjatë kësaj zone. Ky opsion sipas tyre është i pamundur, pasi do të rriste evazionin nga automjetet e Kosovës, të cilat mund të regjistrohen në Shqipëri, përkatësisht në Kukës. Raportuesi për Shqipërinë në Parlamentin Evropian Knut Fleckenstein thotë se protestat e opozitës nuk do të ndikojnë në progres raportin e Brukselit për hapjen e negociatave. Pas një vizite në Tiranë, ai thotë se pret një rekomandim pozitiv nga ana e Komisionit Evropian. Në mbyllje të vizitës së tij në Tiranë, raportuesi për Shqipërinë në Parlamentin Evropian Knut Fleckenstein tha se priste nga Bruseli një rekomandim të qartë dhe të pakushtëzuar për hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë. Jemi në pritje të raportit të Komisionit. Janë 6 muaj të jetë rëndësishëm. Do të presim në qershor takimin e Këshillit Evropian dhe shpresojmë të dalim me një rekomandim të qartë. Presim një rekomandim të qartë dhe të pakushtëzuar për hapjen e negociatave për Shqipërinë tani. Fleckenstein i gjeti politikën shqiptare të mbërthyer në debatin për tarifën në rrugën e Kombit, por ai thotë se kjo nuk ka ndikim në raportin përfundimtar, pasi protestat janë një mjet demokratik. Kjo është politike e brendshme dhe nuk duam të ndërhyjmë nëse qeveria ka vendosur drejt apo gabim. Qytetarët kanë të drejtë të protestojnë, siç edhe njerëzit e Kukësit kanë të drejtë të protestojnë për këtë, por askush nuk ka të drejtë të jetë i dhunshëm. Ky është mesazhi. Të njëjtin qëndrim ai mban edhe për aksionin e opozitës, që ka shpallur mosbindje civile duke bllokuar rrugët. Një demonstrat nuk do të ndikojë në progres raport. Tubimet duhet të jenë të mundura pasi janë pjesë e demokracisë. Unë nuk mendoj se ideja e tyre është të mos shkojnë në parlament. Kur hyn dhuna është diçka tjetër. E them këtë sepse në qytetin tim nuk do të provoja të ndaloja ndonjëherë trafikun. Fleckenstein sqaroi se vizita e tij në Tiranë ishte për t'i raportuar Parlamentit Evropian mbi ecurinë e reformave, ku vëmendja kryesore është përqendruar te vetingu dhe rezultatet e tij. Byroja parlamentare, e cila është mbledhur gjatë pasdites sotme, ka rrëzuar kërkesën e bërë nga opozita për marrjen e masave disiplinore ndaj kryeministrit të vendit Edi Rama. Deputetët akuzojnë kreun e qeverisë për sjellje fyese dhe denigruese gjatë seancës plenare të javës së kaluar dhe për këtë arsye kërkuan përjashtimin e tij nga seancat. Në kërkesë thuhet se fjalët e kryeministrit ishin fyese si për deputetët në sallë ashtu edhe për popullin. Vetë kreu i qeverisë nuk ishte i pranishëm në këtë mbledhje që po zhvillohet me dyert mbyllura. Sa kaq edhe biznesi i vogël ka protestuar kundër përfshirjes në skemën e TVSH-s në kryeqytet, por edhe në disa qytete të tjera të vendit bizneset të shumta e kanë mbyllur për 2 orë aktivitetin, ndërsa në Korçë ata kanë bllokuar rrugët kryesore të qytetit. Qindra biznese në të gjithë Shqipërinë kanë mbyllur në shenjë proteste e qepenat për të kundërshtuar futjen në skemën e tatimit mbi vlerën e shtuar. Në kryeqytet kanë qenë 10 biznese, në zonën e 21 dhjetorit dhe tregut industrial, pranisht qytetit të nxënësve, të cilët për rreth 2 orë kanë mbyllur aktivitetin e kanë lënë vendin e punës. Në Korçë tregtarët bllokuan edhe rrugët kryesore. Ata kërkojnë nga qeveria që të tërhiqet nga ky vendim e të çojë pragun për përfshirje në TVSH në 10 milion lek nga 5 milion që ka qenë përpara 1 prillit. I bëjmë thirrje qeverisë që të rishikoj pragun e TVSH-s, pra nga 2 milion ta çojë në 10 milion.
do ta mbyllim fare. Po vazhdoi kështu, jemi drejt falimentimit. Kemi të kaluar me të vështirë. Nuk e përballojmë dot se minimumi vetëm ekonomisti do 700.000 lekë në vit. Mbyllje të dyqaneve ka patur edhe në qytetin e Fierit. Tregtarët e vegjël thonë se për shkak të rritjes së kostove rrezikojnë falimentin. Protestojmë jo politikisht, protestojmë ekonomikisht. Harron ajo qeveri që na u thej kënese me atë dyqan 4 metër katror ushqejmë familje? Ne nuk rezistojmë dot me. Jemi faliment, jemi me kredira. Si do rezistojmë? Nuk i mbajmë dot, le të flasim të gjithë, nuk i mbajmë dot dyqanet. Më 1 prill 11.500 biznese u bën pjesë e zinxhirit të tatimit mbi vlerën e shtuar. Më parë kufiri për të hyrë në këtë skemë ishte 5 milion lekë në vit, ndërsa qeveria e uli në 2 milion. Shoqata e tregtarëve të vegjël ka lajmëruar për shkallëzim të grevës. Kjo nisëm sipas saj do të çojë në faliment 50.000 biznese. Prokuroria e Durrësit ka ngritur zyrtarisht 4 akuza për ish prokurorin e përgjithshëm Adriatik Llalla, vetë ky i fundit i ka hedhur poshtë, duke thënë se çdo pasuri ka të deklaruar dhe se ai nuk ka asgjë për të friksuar. Adriatik Llalla ka mohuar akuzat për të cilat po heton Prokuroria e Durrësit që prej 15 marsit të këtij viti. Ish prokurori i përgjithshëm po hetohet për vepra penale të shpërdorimit të detyrës, deklarimit të rrem të pasurisë dhe mos deklarim të parave në kufi. Në një intervistë për agjencinë Birn, ish numri 1 i akuzës ka hedhur poshtë pretendimet e prokurorisë, duke sqaruar se pasuritë e tij janë të ligjshme dhe se nuk ka asgjë për të shqetësuar. Pasuritë e mia janë tërësisht të ligjshme, të deklaruara në institucionet përkatëse, për të cilat janë paguar edhe taksat përkatëse. Nuk shoh asnjë problematik në këtë drejtim. Nuk ka asgjë për të cilën unë të jemi shqetësuar apo edhe i friksuar. Mes akuzave është edhe ajo për shitjen e një sipërfaqe me ulishte 3000 metra katror në Mjull Bathore, e cila ishte blerë për 16 milion lekë dhe është shitur disa vite më vonë për 249.000 euro. Toka u ble në vitin 2007. Ishte një zonë e pazhvilluar. Fitimet e ndërtimit të komplekseve rezidenciale e rritën kërkesën dhe interesin për të. Hetimi për ish prokurori filloi pasi ai hoqi dorë nga e drejta e tij për të qenë pjesë e sistemit të drejtësisë. Në këtë mënyrë Llallës ju ndërprer procesi i vettingut nga ana e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, por ky vendim u ankimua në kolegjin e posaçëm të apelimit nga komisioneri publik. Pritet që për këtë çështje të zhvillohet një seancë gjyqësore. Gjithashtu hetimi ndaj ish drejtuesit të akuzës vjen pas ndalimit të hyrjes së Adriatik Llallës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga Departamenti i Shtetit me argumentimin se ishte i përfshirë në korrupsion. 30 dosje të rëndësishme të cilat ishin deleguar në për rrethe do të rikthehen sërish pranë krimeve të rënda. Gjykata e lartë ka përcaktuar kompetencat pas amullisë së krijuar në lëvizjet e këtyre dosjeve. Gjykata e lartë rikthehen edhe një herë dosje të rëndësishme për hetim dhe gjykim të krimeve të rënda. Burimet të televizionit Klan sqarojnë se në një vendim unifikues të martë të mërkurën janë përcaktuar qartësisht kompetencat e gjykatës dhe prokurorisë së krimeve të rënda. Një kolegj penal i përbërë nga 5 antar ka vendosur të japë kompetencat e gjykatës speciale antikorrupsion, krimeve të rënda dhe i ka hequr disa kompetencat të tjera. Sipas vendimit, të gjitha dosjet që janë regjistruar para datës 1 gusht 2017 do të vazhdojnë të hetohen dhe gjykohen nga krimet të rënda, ndërsa dosjet penale të regjistruara pas kësaj date do të dërgohen në gjykatat dhe prokuroritë e rretheve. Vendimi të mërkurës rrëzon atë të marrë 2 javë më parë për shkak të krijimit të disa anomalive në sistem. Gjatë 15 ditëve krimet të rënda shpallën mos kompetencë për 30 dosje, duke ja deleguar rretheve, mes tyre edhe çështje të rëndësishme për trafik droge apo krim në familje. Tashmë ato pritën të rikthehen përsëri pranë gjykatës së krimeve të rënda. Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes Territorit ka kallëzuar penalisht kryetarin e Bashkisë Rrogozhinës, Beqir Nuredinin, për lejimin e ndërtimit të 31 objekteve në kundërshtim me ligjin në zonën e plazhit të Spilles. IKMT-ja akuzon kryebashkiakun për shpërdorim detyre. Zona e Spilles në Kavaj konsiderohet si zonë turistike dhe mbrojtur, e për këtë shkak nuk lejohen ndërtime në mënyrë masive. Nuredini është në ndjekje penale nga Prokuroria e Kavajës edhe për akuzën e falsifikimit të dokumenteve të pronësisë pikërisht në tokat e plazhit të Spilles. 2.7 ton kafe kontraband dhe mbi 100.000 paketa cigaresh janë blokuar gjatë një operacioni të policisë të Tiranës. 17 persona janë vënë pranga. 17 persona, pjesë e një grupi që kontrabandonte kafe dhe cigare, u arrestuan nga njësia antikrimit të policisë të Tiranës. 5 persona të tjerë janë ende në kërkim, ndërsa ndaj tyre janë ngritur akuzat e kontrabandës me mallrat e akcizës,
dhe tregtim e transportim të mallrave që janë kontraband. I arrestuarja Astrid Vila, 56 vjeç, banues në Tiranë, dyshohet se ishte organizatori i kësaj skeme të kontrabandës së kafes dhe cigareve. Pamjet i përkasin ambienteve të magazinave ku u bllokuan 2.7 ton kafe kontraband, që besohet se importohej nga Greqia. Vlera e kafes së bllokuar arrinte në shifrën e 900.000 lekëve, po ashtu më tepër se 100.000 paketa të markës Trocadero me vlerë 28 milion lekë u bllokuan gjatë operacionit. Në sekuestro u vunë edhe 2 automjete që shërbenin për transportin e mallrave kontraband. Grupi po gjurmohej prej disa muajsh nga oficerët antikrimit ekonomik. Hetimi zbuloi se grupi vepronte në mënyrë të strukturuar duke organizuar importimin e kafes, magazinimin, shitjen dhe shpërndarjen si të kafes ashtu edhe të cigareve kontraband. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur gjatë natës së mbrëmshme në fshatin Borje të Kukësit, rreth orës 23:00 Adem Tale, 76 vjeç, ka goditur me sëpat bashkëshorten e tij 68 vjeçare, e cila ka gjetur vdekjen e menjëhershme pas krimit. Autori është larguar në drejtim të paditur. Policia thotë se dyshohet që ngjarja ka ndodhur për motive të dobta. Uniformat blu po krejnë zonën për kapjen e autorit. Interpol Tirana ka bërë arrestimin provizor të 43 vjeçares Manjola Prifti, e cila është ish bashkëshorte e Mirit të Xhikës, i vrarë në një atentat në mars të vitit të 2003. Sipas policisë, prangosja e 43 vjeçares është bërë për qëllime ekstradimi pasi ajo rezulton e shpallur në kërkim ndërkombëtar për pjesëmarrje në organizatë kriminale dhe trafikim të lëndëve narkotike. Për këtë vepër, autoritetet gjyqësore italiane e kanë dënuar Manjola Priftin me 7 vjet, 3 muaj dhe 15 ditë burg. Vrasja e ish bashkëshortet të saj në një kartodrom afër Lundrës bëri bujë të madhe, krim për të cilin është akuzuar dhe dënuar lavdërim tufa. Disa kohë më parë, policia rrugore tregonte se si ndëshkimet për shkelësit e kodit rrugor nuk përbënin asnjë dallim. Nga gjobat u prekën deri dhe deputet, por sot ata parkojnë sërish ku të mundin edhe përpara sallës së kuvendit. Policia rrugore është e pranishme, por nuk ndërhyn. Shohim në vijim pamjet të cilat vinë pa koment. Vjen të shohim të tjera lajme të aktualitetit. Krerët e partive kryesore politike në Prishtinë janë bërë bashkë në një diskutim mbi skenarët përfundimtar të dialogut që zhvillohet mes Kosovës dhe Serbisë. Presidenti Hashim Thaçi tha se dialogu nuk mund të quhet i përmbyllur nëse Serbia nuk e njeh pavarësinë e Kosovës. Konferenca me temë skenarët e finales së madhe mes Kosovës dhe Serbisë bëri bashkë krerët e partive kryesore politike të Kosovës. Për presidentin Hashim Thaçi ka ardhur koha për marrëveshje historike mes Kosovës dhe Serbisë. Kjo marrëveshje do të duhet të mundësonte që Kosova të bëhet shtet antari OKB-s dhe gjitha organizatave tjera ndërkombëtare. Do të duhet të sjellte edhe njohje nga 5 shtete të Bashkimit Evropian. Kryeministri Ramush Haradinaj kritikoi ashpër Brukselin për ritme të ngadalta në nxitjen e përparimit të procesit të normalizimit të marrëdhënieve Prishtinë-Beograd. Një energji e madhe e Washingtonit për me ndalë luftën, o transferu, o delegu të evropianët. Evropianët, që janë kadalshëm, e kanë kohë, e janë ndanë, e kanë marrë kadaldal këtë proces. Por për ambasadorin amerikan Greg Delaui, zgjidhje tjetër veç dialogut nuk ka, pavarësisht se vërehet lodhje vitet e fundit. Ambasadori përshëndeti edhe vendimin e qeverisë për hartimin e statutit të Bashkësisë së Komunave Serbe. Kemi mbritur të eksporti me informacionet tona 2 vjet pezullim për Bajram Jashanicën për shkak të dopingut. Mbrojtësi Skënderbeut është ndëshkuar nga ana UEFA-s, por vendimi do të apelohet me shpresën që ai të ulet. Bajram Jashanica është pezulluar për 2 vjet nga UEFA. Ai rezultoi pozitiv në kontrollin antidopingut pas ndeshjes e Europa League me Young Boysin, e zhvilluar më 28 shtator në Elbasan. Dhe kjo është masa e marrë edhe pse jo përfundimtare. Mësohet se vendimi do të ankimohet për ta zbritur në të paktën 6 muaj, duke parë raste të ngjashme në të kaluarën. Jashanica deklaroi se kishte marrë një mjekim për shkak të një forme alergjie akute dhe situata ishte emergjente.
Sipas klubit korçar, stafi mjekësor kishte kërkuar autorizimin nga Komisioni Antidopingu të UEFA-s në përfundim të sfidës, por kjo nuk u pranua. Një pakujdesi që e ndëshkoi 27 vjeçarin Bajram Jashanica, i cili për momentin është në fazë riaftësimi, pas një dëmtimi që e detyroi të operohej. Liverpooli dhe Barcelona janë thuajse të kualifikuara për në gjysmëfinalet e Champions League pas rezultateve të cilat ato arritën mbrëmjen e mërkurës. Vetëm 30 minuta ju deshën Liverpoolit për të thyer sërish mitin e Manchester Cityt, pasi e kishte mundur më parë në Premier League. Ja kujtoi shihen e humbjes edhe në Champions. Në Anfield Road tifozët vendas si kishin rezervuar një pritje tetë energjike Manchester Cityt. Autobusi i skuadrës u godit me sende të ndryshme dhe mundi të futej në stadium vetëm pasi rruga ishte hapur nga policia. Edhe në fushën e lojës skuadra ishte në lartësinë e duhur. Serinë e golave e hapi Mohamed Salah në minutën e 12. Vetëm 10 minuta më pas Chamberlain shënoi nga distanca duke ngritur pesh stadiumin dhe njëkohësisht zhgënjimin e skuadrës së Guardiolas. Në të 30-ën erdhi goli i tretë nga Sadio Mane. Pas kësaj loje thuajse perfekte, Jurgen Klopp dhe skuadra e tij do të duhet të menaxhojnë rezultatin në ndeshjen e kthimit. Nuk do të jetë lehtë pasi City e ka treguar që nuk poshtet dhe do të bëjë të gjitha përpjekjet për ta përmbysur rezultatin e takimit të parë. Ndërkaq në Spanjë Roma bëri vetvrasje. Përballë Barcelonës, futbollistëve të skuadrës italiane ju drodhën këmbët dhe bën 2 autogola me De Rosin dhe Manolas. Roma mund 4-1 dhe 2 golat e tjerë për Barcelonën kanë si autor Pique dhe Suarez. Goli vetëm italianëve u shënua nga Dzeko. Barcelona e ka një këmbë në fazën tjetër të kësaj gare. Roveshata e Ronaldos ndaj Juventusit ka hapur një debat se cili është goli më i bukur i cili është realizuar ndonjëherë në këtë mënyrë. Goli me roveshatë Cristiano Ronaldos ndaj Juventusit në çerekfinalen e parë të Champions League ka hapur edhe një herë garën se cili është goli më i bukur i shënuar në këtë mënyrë. Në fakt të tillë janë shënuar shumë, por këto lloj goditjesh duhen vlerësuar për nga rëndësia e ndeshjes si dhe ekzekutimi i gjithë aksionit. I pyetur pas takimit Juve Real se si e vlerësonte golin e Ronaldos në krahasimet të tij ndaj Bayer Leverkusen në finalen e Championsit në 2002-shin, trajneri Zinedine Zidane me shaka tha se goli i tij ishte më i bukur. Ndërkaq Zlatan Ibrahimović e pozicionon golin e tij më lart, duke sfiduar Ronaldon pasi goditja e tij ndaj kombëtares angleze u realizua nga një distancë më shumë se 20 metra. Edhe roveshata e Wayne Rooneyt në 2013 merr vlerë pasi u shënua në derbi me Manchester Cityn. Një perlë është edhe ajo e Ronaldinhos ndaj Villarreal. Në listën e roveshatave më të bukura nuk mund mungonte goli Marco van Basten ndaj Den Bosch. Ne shqiptarët mund krenohemi me roveshatën e Hamdi Salihit kur luante për Apoel Akra në kampionatin izraelit. Një tjetër futbollist me gjak shqiptar që ka bërë një gol me roveshat është edhe Xherdan Shaqiri. Goli i tij u shënua ndaj Polonisë në kampionatin evropian. Një film spanjoll do të hap këtë vit festivalin e Cannes, bëhet fjalë për një prodhim ku është protagoniste dyshja mes Penelope Cruz dhe Javier Bardem. Penelope Cruz dhe Javier Bardem do të çelin edicionin e 71 të festivalit të filmit në Cannes si protagonist Everybody Knows, një film me regji të iranianit Asghar Farhadi, fitues i çmimit Oscar në 2012 për filmin më të mirë të huaj. 14 vite pas La Mala Educación të Pedro Almodovar, kjo është hera e dytë që një film spanjoll çel festivalin francez të filmit, i cili do të mbahet nga data 8 deri më 19 maj. I shkruar nga Farhadi, por i interpretuar në spanjisht, Everybody Knows tregon udhëtimin e Laurës, interpretuar nga Cruz, nga Buenos Aires në vendin e lindjes në Spanjë. Ribashkimi familjar do të tronditet nga një seri ngjarjesh që do të ndryshojnë jetën e protagonistëve. Kurse presidente e jurisë së festivalit që do t'ia vlerësimin për të gjithë filmat në garë do t'jetë aktorea australiane fituese 2 çmimeve Oscar, Kate Blanchett. Dhe duke filluar nga nesër, rrjeti i dyqaneve Neptun do të çelë sezonin e ofertave duke sjellë ulje çmimesh të cilat do të zgjasin për 4 ditë. Neptun, lideri i shitjes së pajisjeve elektroshtëpiake dhe të teknologjisë, vjen për 4 ditë me ulje çmimesh deri në 53% për afro 700 produkte. Drejtoresha e marketingut, Greta Lekaj, tregon se mega uljet do të shënojnë hapjen e këtij sezoni. Uljet që do jenë për 4 ditë janë në mega marka. Në bashkëpunim me partnerët tanë kemi sjellë ulje në të gjitha kategoritë e produkteve dhe në produkte të veçanta shkojnë deri në 53%. E veçanta këtë herë është që jemi munduar të zgjedhim teknologji shumë të përparuara,
si që janë televizorët ultra high definition, apo lavatricet me motor digital inverter. Si partner zyrtar i markave më prestigjioze dhe elitare, Neptun këtë herë synojnë që t'i bëjë të prekshme për të gjithë. Zgjodhëm që këtë herë të vim ndryshe, me produkte të teknologjisë të avancuar dhe me çmime shumë të volitshme, në mënyrë që këto teknologji t'i bëjmë tashmë të prekshme për të gjithë njerëzit. Të gjitha kategoritë e produkteve do të kenë ulje. Disa mund të blihen edhe me gjysmën e çmimit real. Ndër shumë produkte që do të jenë me ulje, unë do të përmendja televizorin Samsung 40 inch Ultra High Definition Smart, i cili vjen me 22% ulje për herë të parë. Ndër elektroshtëpiaket e mëdha do të veçonim lavatricen Bosch 7 kg me klasë energjie A3+, e cila vjen me uljen e papërsëritshme 41%. Opsione të shumta kemi dhe për të gjithë klientët që kërkojnë pajisje kuzhine me çmime të volitshme, si për shembull blenderi Bosch, hekuri Philips, fshesa Rowenta, uljet arrin deri në 53%. Po ashtu nuk mungojnë edhe format lehtësuese për ata blerës që duan të marrin produkte me këste. Neptun është pjesë e grupit Balfin, grupit më të madh dhe novator të investimeve në Shqipëri dhe një ndër më të mëdhenjt në rajon. Ishte gjithçka për këtë edicion informativ. Qëndroni më tej me transmetimet tona këtu në Klan. Bashkë mirupafshim.